Largimi i bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit të periudhës komuniste ka bërë bashkësërish mazhërancën dhe deputetët e kryesuar nga Enkeled Alibeaj. Në seminarin mbi aksesin në dokumentat historike, socialistët bën të ditur për jashtimin sërish të draftit mbi lustracionin të paraqitur prej mbështetësve të Berishës. Përgjatë tre dekadave të tranzicionit të Shqipërisë nga regjimi totalitar në një shtet demokratik, dhe të së drejtës, nevojat për transparencë dhe për objektivitet në raport në të shkuarën, sigurisht që janë rritur, nuk janë ma ato të njëjtat, sepse edhe vetësimi ynë nuk është më i njëjtë. Megjithatë, Enkeled Alibeaj në propozimet për diskutim renditi 4 projekte, mes të cilve edhe nismën e kundërshtarëve të tij në Selim Blu. Ne kemi paraqitur një iniciativë. Partia Socialiste ka paraqitur një iniciativë. Dy madje. Një parti tjetër ka paraqitur një iniciativë. Do bën 3. Një grup tjetër deputetësh kanë paraqitur një iniciativë për lustracionin. 4 iniciativa për lustracionin. Pro pastrimit u shprehën edhe përfaqësues nga Këshilli i Evropës, ku nënvizua rëndësia e mësimeve prehistorisë. Të mësojmë ndoshta nga gabimet e së shkuarës dhe të kemi përpjekje të përbashkëta drejt demokracisë, të drejtave të njerëzit. Ndërsa kryetaria e autoritetit solli në vëmendje vështirësinë që ka përballja me të kaluarën totalitare. Qasja në arkiva sekrete të 47 viteve, pothuajse gjysma e ekzistencës së shtetit pavarur shqiptar, që u nis 7 vite më parë, ka qenë shumë sfiduese. Mbledhja, administrimi, krijimi i arkivës në vetvete, garantimi i aksesit, vetëm mbledhja e arkivës ka qenë një sfidë e jashtëzakonshme. Por duket se në seancë do të kalojë një bashkim i nismës së Alibeaj dhe PS-s. Kundër të tjera, çdo deputeti apo të zgjedhuri vendor i hiqet mandati nëse rezultojnë irsigurim sa.